Jemi rikthyer përsëri në Green Coast, por vetëm për pak çaste miq, sepse do vehemi më një herë në Korçë, siç e premtova. Në zonën e Shelegurit më saktësisht, aty ku përveç natyrës, ushqimit aq të mirë, aq organik, bukurisë rrallë, kemi peshkuar edhe një personazh shumë simpatik. Shumë simpatik, një kopje e Enit, do të thonë. Mezi përballoi një, imagjino dy double the trouble. Ata, hangështë. Dole në origin shkodrane. Kemi takuar Zartin e Portokallis, aktorin e dashur i cili përveç meje, kur vesh kostumin e shumë personazheve të tjerë, arrin të imitojnë në mënyrë fantastike. Të njëjtën gjë ka bërë, nuk e lë asnjëherë profesionin, edhe kur është me pushime, kur është vendosur në farma sotira. Shohim këtë material shumë simpatik. Atëre përshëndetje, jemi në pushime on top, sigurisht që sot kemi ardhur në një vend të mrekullueshëm, jemi duke format të tira, është ka peshë të brënda, është e lejtë, është e eni, po eno, po pëse e skuqur, të lutem, mund të vish pak, shiko si është skuqur, se pastaj thonë që personajin unë e bëjë e exageroj. Jeni është skuqur gjitha ndej, do më dhe se ngelli maleve, ngelli, nuk me hezë se s'ke, pa mua nuk që të bësh pastaj, ja më hove. Rezin e kemi gjetur këtu në mes të pyllit, në mes të asgjës deri dikur e se... 200 metra lartësi. Po këtu ka qënë dikur një rrugë jo shumë e frekuentuar, tani ka filluar të vizitohet nga njerëz, të eksplorohet. Mora vesh që je edhe për një kohë gjatë këtu apo jo? Unë vi po thuaj se çdo vit. Po ti rezi tani. A po më ftas rezi. Ashtu unë vi çdo vit, domethënë edhe vi ke tonin e kam shumë mik të mirë. Kjo është një nga fermat e para ose agroturizmi i parë shqiptar që është zhvilluar, jo për të bërë reklam, sepse nuk ka nevojë, sepse këtu nuk ka vende. Edhe të duash dhe ti për këtë je i zgjuar që vjen. Se kaq larg më bëu. Ti vjen në vende që nuk ka, po sepse këtu duan austriakët eni, këtu duan gjermanët, holandezët, zviceranët. Po se janë këta të huajt, valla, me shqiptarë nuk përzihemi dot më. Kemi frikë. Ja, edhe unë amerikane e mora për ne. Po, amerikane. Kjo është jetona Kocivelli, besoj. Se ngjake pak. Pak a shumë, po është shumë. Sa vuam këtu? E po tani vuajm, ja unë do hidhem se do jam. Po, ja. Jo se të han peshi. Në fakt të them të drejtën këtu ka trofta apo jo? Trofta, sigurisht trofa rritet në ujë të ëmbël, Koran, Belushk. Unë kam shumë qef se unë gjithë ditën dal me kuajt, do më dhe gjithë ditën. Bëj kështu sikur japë, se jam e i mjeshtë një mapë. Japë, e zi qikë shumë, se të shmodi, sot. Për zonë të shmodi. Atë është e bukra e kuajt. Jo, e bukra është, po nuk kam qef të bukur të qafore, në duhet ma bërë më të bukur e. Që të drejtoj qafa. Edhe ka dhe një gjë që natën, ati është një burim, që bën si ke betimi, ke parë që të ashtu bën gjithë natën, dhe ti fle gjumë, hap vetëm pak dritare, dhe ke një loj gjumi që nuk e di se janë 1200 metrë. Po, ajri, pastaj, po ushqimi. Do me thënë, me pak fjalë, je makinë me motorë në Tiranë, kur vjen këtu, vla të eqin motorin, të vëmë baterit, bëhesh elektrik. Shqy që je shumë i rikuperon vetën tënde dhe je elektrik, nuk je më, ose si thuash, je ekologjist. Ne do të kemi, do të shijojmë gjithë këtë eksperiencë, ka aktivitetet ndryshme që mund të provosh? Shumë, ke do më thënë me kuajt që mund të dalësh, ke fushën e volejbolit, ke fushën e golfit, këtu pastaj ke pjesën e të gjitha stallave që janë të kuruara shumë që ti mund të shikosh, do më thënë të gjitha llojet e kafshëve të mundshme që ka, do më thënë nga derri, deri ke ketri, dhelprat, uqrit që vinë darkë që sigurisht duhet t'i ruajnë, këtu janë dhe 2-3 burra, tamam burra të 1200 metrëshit, që kur marrin çiftën këta, rrin ndonjëherë se vjen ndonjëherë kemi parë ujkun që vetëm kur e hedh ato delen këtu në qafë dhe ikën. Edhe kafira, po sigurisht, jo, filmat nga këtu janë marrë, nga natyra, nga realiteti. Ka pasaj ka aktivitete të tjera. Kemi poligonin e qitjes që është me push, me ajër sigurisht. Kemi dhe çiftet që janë me leje, por kemi dhe katër paleje si çdo shit. Kemi çiftet me leje, po kote fundit ne nuk mund të gjuajmë më në Shqipëri, sepse është moratoriumi, po kemi një gjëtë mirë që kemi afër grekun dhe shkojmë ja vrasim greku të gjitha. Bame. Lej po më pyës e qëpar, po kyre zarti pëse nuk shkon në plajë si gjithë njërës të tjerë, po shkon në malë? Pse? Po sepse një muaj u rritu e alternoj, mbas një muaj do më thonë alternimit këtu,
se duhet të qetësohem lejës, tash se kam të drejtë, domethënë mbas gjithas se portokallia që kam bërë. Plus edhe biznesi tash që më ka më jep trusni tash se janë gjithë ato shifra jeni, më duhet që të shkoj dhe të qetësohem pak. Pastaj nga këtu shkoj transferohem ke në Ksamil. Shkoj ke një miku im, mos ta themi emrin se është reklam. Ej, ej. Big up Prezin. Ej. Jo. Ej. Ej, big up lak. Kali këtu po unë nuk di si ti hyp kalit. E po femër që s'di ti hyp kalit edhe ty të kam parë. Tëra femrat janë profesionistë në kuaj. Domethënë kanë dini pizmë. Është akoma fillimi. Sa ka filluar me eksperiencat e pushimeve on top Rezi. Do ta falim. Kur të dalim nga këtu do jemi ekspertë, si të jem sipër. Toni është i zoti i shtëpisë që është domethënë njeriu që ka ndërtuar me duart e veta fermën. Sinqerisht vetëm me duart e veta është ndërtuar çdo gjë këtu. Rrit të gjithë kuajt i rritoni, çdo gjë i bën Toni. Ky burr këtu është tamam i zoti i kësaj zone dhe është burr 1200 metrosh, domethënë. Është tipik, është tipik që vetëm ky njeri mund ta bënte këtë gjë kaq të bukur. Tani sa kuaj ka këtu? Kuajt ka pafund det flasit Toni, sa? 14 kemi për moment. Po eni që ka ekspert në këtë fush. Eni është ekspert në këtë fush, po sot po na e marrin meshkujt në çdo gjë tha. Jebja ka pere nenit që të duke si ka u bojës. Jeni vetë kujdes se po të hodhi nuk kemi qafore që të tregullojmë qafën zërë. Po, se janë pak të shkurtra. Po ha, këtu e kalon kohën e lirë, me kuajt. Po me kuajt, janë fushat e golfit këtej. Kurse ajo ati është terapia e bletëve që quat api terapi. Api terapia është që ti merë të gjithë atë bletët që rinë në koshere, ti merë ajri që kanë bletët, ato janë për migrenën, është do me thënë një nga më të fundit që... Bletët shërojnë gjithë gjë. Po, bletët shërojnë gjithë gjë, dhe plus të shtani është dhe sezoni që umshit bletës, do me thënë marë një kurim të mirë, një qëtësit të mirë, pasaj shkoj ke zone plajit, se po një muaj, mos rish këtu, unë një muaj për muaj, një muaj është pak, do me thënë shiko qa fushë, qa lëndine, qa qëtësie, a i proj atje, nuk e as zhurë ma as një gjë, po qa do njeri u mështë? Nuk të merë mali për dramet e Tiranës? Për qa të më marri mali, të dalë të arbojnë pa bebe, edhe në mëngjes mos të ngrijem të shkojnë në punë, kjo është drama e Tiranës. Me gjitha të shdoj gjë ka lezetin e vetë, sigurisht. Për shëqërin, po besoj shëqëria të vjen këtu edhe keni plot aktivitete për të bërë. Lejsa po shkele ke një nga të bajgat e lopës, nuk besoj se ke problem. Po thonë që është fat. Ajde, okej, po kujdes se këtu ka shumë fat. Kështu kam dëgjuar të paktën. Tani këto momentet intime që kemi nevojë të gjithë, me kej kalon? Momentet intime me kej kaloj unë? Po kemi një fshat në Greqi dhe duke qenë se jemi mësuar që i grekut jashtu. Ikim në Greqi, se ti do t'i dizhë detajet, unë dhe jam edhe ka ta që nuk të kursej, ti them. Ja, po këtu nuk të vinë, nuk të bëjnë vizit këtu, se këtu është vëndi perfekt, më romantik. Po, jo, po s'ka nevoj, ne shkojmë edhe bëjmë pisë qarqafët e grekut. Në kuptimin në thonjë, za, as? Ani, ma të rëgo stilin se si i hypet. Ani, kur hypet, se hypet i gjithë shu dhe të veshin poshtë. Trupit duhet sa ma afer, do më dhe në kalit. Edhe mua Toni ma ka thënë se zdigje. Sa ma afer kalit edhe që dhe kali mos televizi. Ta shi ati shtërëngojme i qikëte se jeni e mban të lirëshme edhe. Eni është guzimtar. Eni është guzimtar, ja. Do t'je me para. Ti e para që du t'i kështë mësua për kalin, jo meshkuj. Me gjitha të këshu ka ardhur koha, meshkujt janë bërë profesionist në ipizëm, femërat i kanë dalë nga loja. Tani, gjëja parë që do bësh, ke marrë lek me vete se është 2000 lek xhiro. Atëre, do të mësoj unë se si të ashtu, për të hypur do hypësh vetë, po për të ecur pasaj, le i shpresojmë që mos na bjeri se mund të thyesh edhe ndonjë këmbë nga kali dhe nuk është aq e thjeshtë, se ka pasur njerëz që kanë thyer dhe qafën, kanë qenë me qafore, edhe këmbën dhe dorën. Do më thë ka një punë të madhe që këtu e bëjnë, janë 4-5 ustalar për këtë punë, e themi në gjuhën popullore ustalar, që merren vetëm me mësimin e hipizmit, se hipizmi është sport goxha, sa i bukur art në vetë është dhe i vështirë sigurisht. Si fillim ti për shembull sot mund të thyesh vetëm dy duart ose këmbën, kështu që besoj që jemi optimistë. Ja, jemi optimistë. Atëre. Hajde tani. Tani. Frit, vërë këmbët të zengjia. Hajde më ndihmoni këtë. Vërë këmbën aty tash. Afroje trupin këtej dhe hidha këmbën direkt aty. Hopa.
bravo. Tani, mbaj frerët me shumë kujdes. Atere lej, prit. Vëre këmbën këtu lej, futet edhe këmbën, ose futeri në fund, vetëm majën, vetëm majën. Do qik më të shkurë të lej, atë ja shkurë të në pak. Jemi në Krip Deti, po mësojmë lejnë se si lejnë të kaleroj. Êshtë ere parë, turp të të di, ere parë që i pën kalim. Atëre lejnë, mund të më thuash pak si ndjeni së? Ndjenë, shumë emocionuar. Okej, e marrë në dëshë. Po mirë, ky emocion të përshkrua në gjithë trupin, apo... Në gjithë trupin! Tani të shikojmë lejnë, të ashojmë se si lejnë të thuj qafën të tashë. Ka emrin Kali imi dashur. Kali jo të ka emrin Verdo. Verdo, qa shenja horoskopi? Verdo është shenja Kalit. Po, ashtu. Tani, lej do jetë shumë avars edhe po u tunde, tundu dhe jo të hikësh mrapa. Unë jam shumë koreshtare, sepse e kam parë në internet, Rezi më ka folur shumë. Qëfar është kjo që kemi mbrapa? Kjo quhet apiterapi, është një metodë me kurimin e bletëve. Kosherës së bletës e ishtë bën një aparat që bën të mundur përthitjen e komplet ajrit kosherës dhe me anta të një maske ne marim të gjitha grimsa që ndodhen koshere dhe marim gjithë benefitet e atyre grimsave. Dërko që bleta vazhdojnë aktivitetin e saj duke mbledhur mjaltin, polenin, nektarin, duke formuar propolisin, dyllin, qumshin e bletës, ne marim këto grimës dhe benefitet. Dhe me të drejtin është trend se fundmi, ku do në botë që bleta kuron çdo gjë, kështu që ku ta gjej më mirë se këtu? Kryesisht personat që kanë probleme me frymarrjen, janë të durit për këtë terapi të bletës, personat që kanë probleme me alergjit, që kanë imunitet të dobët, që kanë probleme me migrenën, gjitha këto, është tërsisht natyrale dhe nuk ka efekte anësore. Rezi e ka provuar aty? Rezi e ka provuar, pra ne është përmirësuar nga ana humorit. Po, po, po. Është më i frymëzuar, e ke vërë? Frymëzuar, po. Do me thënë, sa seanca, sa duhet të qëndrosh që të përmirësosh ose të shohësh progres? Është minimalisht një javë ko, duhet të bërë dy seanca ditën dhe seancat janë gjysëmore dy herë ditën. Ke frik nga bletat? Se, me të të drejtë nuk kam frik. E pe edhe të kali isha pak frikacake. Po shiko, unë mendoj se i kam kuptuar bletët tani dhe kuptoj kur duhet kem frikë, kur duhet jam bathë vrapit dhe kur duhet jem e qetë. Të ka ndodhur që jene rrezik aty? Jo, të kapiterapia nuk ka asnjë lloj rreziku. Që ardhur para dite do na kishte gjetur që ishim duke u kacavir në përpisha se na kishin rritur dy bletë të reja. Kështu që në parkun ton sot janë shtuar dy bletë të reja. Janë i gëzuar për të gjithë këto thime në për Shqipëri me Heineken Olej. Fati madh që shoqërosh thimet me Heineken. Po, sepse këtë vit Heineken feston 150 vjetorin. Në fakt është bira e preferuar dhe përzgjedhur nga 192 shtete. Së bashku me birën tonë të preferuar, kjo verë do t'jetë mbushur me momente shumë të bukura, argëtimi, qefi, festa dhe surpriza pa fund. Ta them si i kam qarë fjalet sot. Cheers! Me që, jo me që, gëzuar!